Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Mos ndodhi puthja e shumë pritur mes Kiarës dhe Luizit. Historia e puthjes së famshme mes Luizelit dhe Keratitos në shtëpinë e Big Brother VIP është kthyer gati në një telenovel më vete dhe që me sa duket është e vetmja gjë që i ndan ata nga të qenurit miq ose një lidhje. Por ndërsa këngëtari e pret puthjen me Kiarën dhe kërkon një 2, 3 apo 4 herë në ditë, moderatorja po merr kohën e saj duke mos rënë prej asë presionit të banorëve të tjerë ose të ndryshe po e lë të rrjedh. Megjithatë, së fundmi gjatë dënimit që banorët morën brenda shtëpisë, pasi Armando u hodh me mikrofon në pishinë, duke qenë detyruar të mos flasin, Kiara dhe Luizi e kanë lënë veten të lirë, duke tentuar edhe puthjen e famshme, por edhe pse u afruan shumë fare, madje sërish nuk ndodhi.